Meteorologët dalin me paralajmërimin, cikloni i vërtet po vjen. Më në fund kemi gjasa për përjetimin e një cikloni të mirëfill dimëror, i cili në kombinim me lagështinë mes dheut të ajrin e ftohtë nga veriu pritet të na sjellë rreshtje të dendura bori gjatë transacionit mes janarit dhe shkurtit. Cikloni pritet të lëvizme nga deti Adriatik dhe deti Jon në drejtim të Greqisë, duke në furnizuar me rreshtje të dendura të bore, të cilat priten në shumë pjesë të rajonit duke filluar nga Kosova, veriu i Malit të Zi, pjesët kontinentale të Shqipërisë, Lugina e Preshevës dhe Maqedonia Veriore. Sot në Shqipëri dhe në tërë rajonin pritet të mbajë mot me intervale të gjata kohore me diell dhe vranësira lokale. Mëngjesi pritet të jetë i ftohtë dhe me ngrica në shumë vende, edhe të hënën na pret mot relativisht i ngrohtë dhe në këtë periudhë kohore. Priten intervale të gjata kohore me diell dhe vranësira lokale. Në mbrëmje shtimi madh i vranësirave dhe rreshjeve shiu në Shqipëri e borë në Kosovë. Rreshje bore priten dhe në viset kontinentale të Shqipërisë si në veri lindje, lindje dhe juk lindje të vendit. Në viset e tjera, rreshje shiu gjatë natës e sidomos në mëngjesin e të martës në Kosovë dhe në veri të Malit të Zi priten rreshje të dendura bore. Rreshje bore priten gjatë së martës edhe në Maqedoninë Veriore, Luginën e Preshevës dhe normalisht në veriun e Malit të Zi.